shtetit. Simbolika e shtetit nuk konsiston në gjëra timta. Simbolika e shtetit konsiston në marrëveshjet mëdha, të qëndrueshme dhe të përhershme. Ti mund pretendosh simbolikë shtetnore, siç po bën kjo qeveri sot. Në veri, por atje nuk ka simbolikë shtetnore. Është humbur fare. Unë uroj të kthehet. E si do të kthehet dhe me çfarë çmimi, këtë përgjigje duhet ta jap Kurti. Unë besoj se do të kthehet. Besoj që Bashkimi Evropian, Bashkësia Ndërkombëtare, nuk është e interesuar të... Dhe po thoni çmimi, pra i bie që Kosova për ta kthyer, themi, këtë simbolik të shtetit në veri, duhet të paguaj tashmë diçka, sipas jush. Po, do të shohim çfarë do të jetë kjo... Apo mund të jetë kjo, që është e asociacionit, pra. Çfarë do të jetë kjo që përshuat menazim, a vetë menazim, a unë nuk e kuptoj këtë. E kam thanë shumë herë në studio televizive këto ditë. Kurti është mjeshtër i lojrave semantike, lojrave me fjalë. Është një mashtruës shumë inteligent. Absolutisht manipulues i klasës të parë. Dhe çdo fjalë që e të përgoje, synim e ka me manipuluar që atë grosh të votuos që i ka. Nuk i intereson ati në interes më i madh shtetëno. E pak ta s'ka dëshmu dhe i sotë. Dhe i sot ka dëshmuar që çdo gjë që ka bë për ta kënaqur çat grosh të votuesish. Po, vetëm që Kurti thotë që po mundom të riparoj diçka që kam bërë kësh përpara, qeverit e kaluara. Po, pse s'po riparon pra? Kush po e ndalon Kurtin me kthye asociacionin Kuvend Kosovës edhe me revoku? Pse s'po e bën ai pra? Po ai e di që s'ka qenë gabim asociacion. Aja ka përdorë asociacionin si kauz me i grabit për shtetin. Dhe po më duket, as ju gazetarët nuk po e kuptoni dhe në fund. Që aja nuk ka problem me asociacionin. E ka pas si instrument shkelqyëshëm me ardhën për shtet. Demarkacionin. Pse nuk e shbani aja? A pati takim me kryeministrin e Malit Zi? Nuk u përmend fare. Po natyrisht se s'u përmend. Sepse nuk e ka hallin e demarkacionit Kurti. Aje ka përsofue atë kauz të rejshve të demarkacionit, vesh për me mërrim pushtet. Aje di, njësoj si që di unë, që nuk ka pas asni mundësi tjetër, për pas veprimet që i kanë ba qeverit e kaluara, e i kanë ba të përgjeshme. I kanë ba shumë të kujdeshme. E kanë rrujt partneritetin e fuqishëm me SBA dhe BE-n, kanë komunikuar në baza ditore, dhe në fund funit në Sedoni, Kosova veç kështu ka mujt më u bashtet. Po tishtë Albin Kurti në qeverin vitin 2004-2006, unë ju garantoj Kosova s'do të bëjë shtet kur. S'do të bëjë shtet? Ama bashkur, ju garantoj që kur nuk do të shpallë i shtet. Se? Po ju e dini që Kurti ka dasht me kallë Kosovën ditën e shpalljes pavarësisë të Kosovës. Më shumë ka bërë zhurmë Kurti se sa komuniteti sërbë në Kosovë ditën e shpalljes pavarësisë të Kosovës. Më e gërësisht ka qenë kunder pakos atisa. Ditën e shpalljes pavarësisë ju, po më pasë ditët para shpalljes pavarësisë. Se ditën e shpalljes ka qenë një... është ditën ajo, po... duhet të kuptoni pak figurën. Po. Ska lidhja një javë për para, atë njëjtën ditë. Ai madje ka shkelën për Kufoma, vetëm për të penguar shpallën e pavarësisë të Kosovës. Dhe kjo duhet t'i thuhet, nuk duhet të mungoj guximi politik për t'ja thonë. Jo, ja thonë shpesh, ja thonë. Njësoj si që mua nuk më mungon guximi politik me i thonë Kurtit që ke bën mirë, që e ke pranuar marrëveshjen e Ohrit. Nuk hezitoj asë pak, sepse unë s'kam asë gjopë personale me Kurti. Unë disponimin personal në politikë nuk e aplikoj. Absolutisht jo. Shpesho a marrin këtu kritikat, edhe s'mon edhe Kurti, si me shëmëtimin nga inatin, nga gorat politike. Po e kanë gabim edhe Kurti edhe s'mon. Sepse unë po ju them që
te bën veprime dona në dialog, unë kom me i thonë... Se tash edhe s'mon edhe kur i thonë që Kosova u këthy në binar. Jo, Kosova ka qenë binar, tash ka dal nga binar. Është e kundërta. Tash ka dal nga binar dhe ka dal keq nga binar. Madje, duket që edhe Kurti Osmani bashk nuk kanë asgjatë harmonizuar si duhet. S'kanë? Të harmonizuar. Se të harmonizuar është të pak të në publik. Të harmonizuar si duhet. E kjo do të qijet, shpekt. Se më ndoni që kanë mos pajtime, kanë mos pajtime në pikat të në, në politik, inatin e përdorin vetëm njerëzit mendjengush dhe provincial. Në politik, inati është instrumenti maj kes dhe maj dëmshëm. Prandaj, unë inate nuk përdorin politik, nuk bëhen asnjëherë pengi inate, nuk kam qenë kur. Dhe e ka gabim, kushdo që e interpreton kritikën time konstruktive. Mendimin tim të hapë, si inate ka shumë gabim. Unë ta këshilloj asaj cilin që të përqendrohet pak në substancën asaj që po e them. Jo a priori ta shpallë si si Mari ose Inati, sepse nuk kam asnjë arsye të kem Marira. Vetëm tek kjo që po thoni, pra mos pajtimet eventuale ndërmjet Kurtit dhe Osmanit, sepse në publik pra shihen si shumë të koordinuar. Kurti Osmani konjuvca pra një treshe e krerëve të shtetit që janë në një gjuhë në uraj, shumicën e temave. Unë uraj të jenë të koordinuar në të gjitha temat, po jo të koordinuar për të keshtë Kosovës, po për të mirë. Nuk duhet koordinimi dhe pajtimi i plot mes të treve që të bëjnë veprime si me targat në veri. Cilat e kanë këthyë Kosovën bashkë 10 vjetë më rrëma në komunikimet në ndërkomta. Sepse ti mund të jesh i harmonizuar edhe në veprime dëmshme. Po ai harmonizim është pas i dëmshëm. Por a ka si pas jush në elementet që nuk janë të harmonizuar edhe? Po... Nuk kem bështes shumë vlerësimin tim politik në deklarime që transmitohen në media, sepse ato shpesh me gjithë respektin për mediat, ose interpretohen gabim ose nxirren nga kontekste të ndryshme. Mirë po, ka pas deklarime kohëve të fundit që japin shenja të vogla që jo çdo gjë është e harmonizuar si duhet me shtyre. Ka çdo tema, asgjë më shumë. Këtë në fond shkurtimisht, si po e me që keni qenë ministri i punëve të brendshme, si eshin i punën e ministrit Svesla, pra flet për suksese, veç mas në veri shtrirjen, teme luftimin e krimit dhe korupcionin në atjes, dhe tjera shkurtimisht për shkak të kohës. Uraj që ato suksese të mos vazhdojnë. Të mos vazhdojnë? Po. Lufta e korupcionit dhe krimit në veri të mos vazhdojnë? Sepse nuk janë suksese, ato nuk janë... është këput Hoka Milan Radojqi që thojnë në ndikimit të ti në institucionet e Kosovës. Inshallah. Edhe lidhjet biznesore. Inshallah, nuk do t'a komentoja, nuk do t'a komentoja. Po ato që dijen publikisht, qytetarët e Kosovës ka një vit gadis mund të marrin një pasaport për shkak të mos punës institucioneve në Ministri të Brendshme. Nuk jam nga ata që përpiqet me marrë informata nga kanalet ndryshme, sepse nuk është natyra ime. Uroj që se cili ministër të ketë sukses në portfolin që e drejton. Mirë po, gjitha shenjat janë që kjo qeveri ka dështuar jo vetëm në këtë ministri, po në se cilën papërjashtim. Do me thonë, mungesa e sukseseve është evidente në se cilën fush, dhe opozita ka aqë shumë hapsine material për ta kritikuar këtë qeveri. Por s'po e bërë? Se që s'po e bërë, ose po e bërë në shumë dobet? Për fatkes, s'po e bërë në fare.